Do të diskutojmë tani për sa i përket për shërbimin përmbarimor shtetëror në vendin tonë dhe Elona në studio kemi pikërisht drejtuesin e këtij institucioni, zotin Piero Lutaj. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Faleminderit. Ligji organik i funksionimit të institucionit tuaj u ndryshua në dy shkurt, apo jo? Po. Pra morët më tepër kompetenca, keni më tepër staf tashmë kur ta rekrutoni? Është shumë e rëndësishme të theksojmë që shërbimi përmbarimor në vetvete është një element shumë i rëndësishëm i përfundimit të një procesi të rregullt ligjor. Pra, nëse dikush ka fituar një të drejtë gjyqësisht, akti i fundit i kalimit të drejtës së tij bëhet nëpërmjet shërbimit përmbarimor. Në Shqipëri, siç e dini, shërbimi përmbarimor është i organizuar në dy drejtime. Është organizuar me dhomën kombëtare të përmbarimit privat, që është tjetër gjë, dhe me drejtorinë e përgjithshme të përmbarimit gjyqësor shtetëror, një institucion në varësi të Ministrisë së Drejtësisë. Shërbimi përmbarimor shtetëror është ka hyrë në fillim në si strukturë e Ministrisë së Drejtësisë në fillim të vitit 2002. Për arsye sepse para vitit 2002 ka qenë pjesë e integrale e gjykatës. Mbasi shërbimi përmbarimor gjyqësor është organizuar në Ministrinë e Drejtësisë me një drejtori e cila funksionon edhe sot, ka pasur drejtimet e kontrollit dhe të menaxhimit të këtij shërbimi nga pikpamja administrative. Kur hyri në lojë privati? Privati ka hyrë në 2009. Në 2008, në vitin 2008 është miratuar ligji për shërbimin përmbarimor privat. Dhe në fillim të vitit 2009, shërbimi përmbarimor privat ka filluar veprimtarinë e tij. Zoti Lutaj, ju keni konkurrencë të përhershme që nga 2009-a kur filloi privati veprimin e tij deri më sot kur ndryshua ligji. Çfarë përmban ndryshimi i ligjit? E ndjekim dhe rikthehemi sërish bëjmë bisedën. Sistemi përmbarimit shqiptar ka vuajtur mbi ngarkesën një lloj si edhe sistemi gjyqësor. Sipas të dhënave zyrtare, në vitin 2022 në vend kishte vetëm 78 përmbarues për 56.000 çështje. Por çfarë objekt aktiviteti duhet të përmbushin këta përmbarues? Çështjet e shumta të pronësisë, marrëdhëniet në familje, si administrimi i takimeve me fëmijët, urdhrat e mbrojtjes dhe pensionet ushqimore kanë peshën më të madhe të vendimeve gjyqësore që duhen ekzekutuar nga përmbarimi. Duke qenë se numri përmbaruesve ka qenë shumë i ulët, por edhe për të përmirësuar standardet e këtij shërbimi, u vendos ndryshimi i plot i ligjit të përmbarimit. Çfarë duhej të sillte ky ndryshim thelbësor ligjor? Ligji i ri propozoi të rris nivelin e arsimit të përmbaruesve, pagat e tyre, të ndryshoj administrimin e sistemit dhe të tjera ndërhyrje. Ligji ka parashikuar edhe veting për përmbaruesit një herë në 2 vjet gjatë 15 viteve të para të punës dhe një herë në 5 pas kësaj periudhe. Kështu, me këtë ndryshim të aktit bazë të funksionimit, për përmbaruesit bëhet e mundur që ta ushtrojnë detyrën në kundërshtim me ligjin apo të interpretojnë në atë mënyrë subjektive. Po ashtu, sipas ligjit, paga e përmbaruesit gjyqësor shtetëror është në përputhje me natyrën e përgjegjësisë së detyrës së tij. Paga e përmbaruesit gjyqësor shtetëror do të jetë e barabartë me 60% të pagës bruto fillestare të gjyqtarit që ushtron funksionet në gjykatat e shkallës së parë. Madje përmbaruesi, në varësi të rezultateve në punë, mund të përfitojë shpërblime. Tashmë sektori i përmbarimit po punon me ligjin e ri i cili u miratua më dy shkurt 2023 dhe objektivi është që institucioni i përmbarimit të ngrihet në nivelin e duhur në përputhje me kërkesat e kohës dhe standardet më të mira në funksionimin dhe ofrimin e shërbimit për qytetarët. Zoti Lutaj, pak përmbarues për shumë çështje, thoshte kronika. Si ndryshon tani? Në përgjithësi e kishit përmbledhur gjithë gjën nëpërmjet insertit tuaj. Unë në fakt duhet ta zë nga mënyra e organizimit të ligjit dhe pasaj të dalim tek nevojat që kemi ose si funksionojnë aktualisht dhe si mendohet të funksionojnë mbas ligjit të ri. Ligji për shërbimin përmbarimor shtetëror nuk kishte ndryshuar prej momenteve të para që shërbimi që nga viti 2002. Dhe pavarësisht se kishte dalë shërbimi përmbarimor privat, që sigurisht është një alternativë tjetër e veprimtarisë së njëjtë si jona. E kishte dominuar edhe tregun. Ata kishin filluar zhvillimet e tyre
her mas her e kanë bërë ndryshimin e ligjit, ndërsa ligji për përmbarimin shtetëror nuk ishte ndryshuar. Që në vitin 2009, në kuadër të gjithë legislacionit që lidhet me reformën drejtësi, ishte parashikuar dhe ndryshimi i ligjit për përmbarimin gjyqësor shtetëror. Drafti ka vite që ka qenë në për labirintet e institucioneve për të diskutuar. Por tani u nxor. Dhe është pikërisht në një moment shumë të rëndësishëm, siç e thash, sepse vetë ekzekutimi i vendimeve gjyqësore që bëhet nëpërmjet përmbarimit, ju thash, është faza e fundit e përmbylljes e një procesi të rregullt ligjor. Është e vërtet që shërbimi përmbarimor shtetëror ka kapacitetet të kufizuara në njerëz, ndërkohë që ka një numër shumë të lartë të çështjeve për ekzekutim të regjistruar në përzyrat përmbarimore. Ne, deri para pak kohësh, kemi funksionuar me 22 zyra të shërbimit përmbarimor në të gjithë vendin, ku ka pasur gjykat të shkallës parë. Tani me riorganizimin e gjykatave, shërbimi përmbarimor, dhe kjo është e përcaktuar në ligjin për shërbimin, do të organizohet në bazë të hartës re gjyqësore, por jo vetëm. Pra duhem prapë pranë gjykatave, aty ku janë? Pa diskutim, ajo është një detyrim ligjor, ju thash, por ligji vendosi ka parashikuar që për shkak të ngarkesave që mund të ketë në rrethe të ndryshme, mund të ketë një zyrë përmbarimi tjetër jashtë përcaktimit të hartës së regjistruar. Në rrethet e mëdha, më tepër zyra. Do të referohemi më shumë te çështjet që kemi të regjistruara në përzyra sesa te territori. Se territoret të ndryshme kanë çështje të ndryshme. Dhe çështjet që regjistron shërbimi përmbarimor janë të gjitha natyrave. Ku keni më shumë? Kryesisht, duke qenë shërbim përmbarimor shtetëror, njerëzit kanë tendencën të vinë për probleme që janë më shumë sociale, që janë këto problemet familjare, konfliktet ndërfamiliare, pensionet ushqimore që i quajmë ne me terminologjinë e shërbimit, takimi me fëmijët, domethënë bashkëshorti është i detyruar që t'i çojë bashkëshortes nëse është parashikuar në dispozitiv për ta takuar. Këtë lloj shërbimi ofronit vetëm ju, jo privati. Ishte zgjedhur mos të merrte apo janë dalot e ligjit? Jo, duhet të jemi të qartë për një gjë. Shërbimi përmbarimor nuk e ka të kufizuar çfarë titulli ekzekutiv ekzekuton. Pra varet nga vendimi. Jo, vendimi është po themi i njëjtë si të vite shërbimi përmbarimor i shtetit si të shkojë te privati. Përzgjedhje. Por përmbarimi shtetëror nuk mund të zgjedhë çështje. Është i detyruar që çdo qytetar që vjen me një vendim të formës prerë dhe me një titull ekzekutiv në zyrën përmbarimore, shërbimi përmbarimor i shtetit është i detyruar të fillojë ekzekutimin e tij. Privati e ka mundsinë. Nuk e them këtë, por ama po të bëjmë një bilanc të çështjeve të këtij karakteri, është një diferencë e madhe midis atyre që trajtohen në favor të shtetëror. Sigurisht. Ne kemi gati një të pestën e gjithë aktivitetit tonë, ne kemi pikërisht me këto çështje. Tashmë zotë Luta, që edhe ju jeni në kryet institucionit, do të rritet pesha e nëse bëjmë e krahasojmë si një konkurrencë midis shërbimit përmbarimor shtetëror dhe atij privat. Do të rritet pesha për të marrë edhe më shumë treg pse jo? Riorganizimi i ri në bazë të ligjit, për cilin po flasim, i jep shërbimit përmbarimor shtetëror një impuls shumë të rëndësishëm. Dhe kjo fillon që te kapacitetet që do rekrutohen në shërbim. Pra kemi rritur nivelin e diplomës së personave që do të rekrutohen në shërbim. Me master, jo me bachelor, si që ishte me... Jo me bachelor, pa tjetër. Kemi rritur pra nivelin... Të thënë, do të dhe pak me lartë për jetë. Sigurisht, kemi një trajtim shumë dinjitos të përmbaruzve, në bazë të ligjit të ri dhe të vendimit të qeverisë për pagat i cili ka dalë para pak ditësh dhe dje ka filluar të vijet në ekzekutim, janë përcaktuar qartësisht mënyrat e kualifikimit dhe të rritjes profesionale kohën pas kohë të përmbaruzve, sepse aktualisht i kishin përmbaruzve të futshin përmbaruz edhe mbaronin me atë nivelin e tyre të modest dhe nuk kishim kërkesat të tjera. Ndërkohë që me ligjin e ri kemi parashikuar kualifikime të hermaseshme, edhe veting, madje simbas kapaciteteve dhe simbas modelit që bëhet në Departamentin e Administratës Publike. I kemi dhënë prioritet ekspozimit të ligjit
të qytetarët, të krijojmë besimin qytetarëve që të kthehen të shërbimi përmbarimor i shtetit, i cili do të ketë impenjimin maksimal, do të ketë kapacitetet të konsiderueshme dhe të admirueshme për të vazhduar ekzekutimin e një vendimi. Rruga, pjesa kryesore, është një trajtim shumë shumë dinjitos. Është dyfishuar, është gati dy fishe gjysmë paga e përmbarusit në raport me çishten para një viti. Pa diskutim. Do me thënë, këto ditë jemi duke ekzekutuar tabelën e re të pagave në bazë vendimit të qeverisë për rritjen e pagave, që për koincidencë shërbimit përmbarimor i përkoi bashkë me futjen në funksion të pagës sipas ligjit të ri. Duhet të jenë jurista, kam përshtypjen? Është pa diskutim, një person i cili do të angazhohet në shërbimin përmbarimor është i detyruar të ketë arsimin juridik të nivelit jo më bachelor, por të nivelit master. Zoti Luta, ju trajtoni çështjet familjare, siç that, por dhe çështjet e pronësisë, bankat, sekuestrot, pra është një gamë e gjerë çështjes që vijnë për përmbaruesit tuaj. Sa e vështirë është gjetja e llogarive bankare tek ata që nuk duan që ti gjejnë? Ndodh tek prindërit që refuzojnë të paguajnë pensionin për fëmijët, ndodh tek ata që refuzojnë të deklarojnë pagën, pra si veproni? Termi vet konflikt gjyqësor përmban në brenda saj këtë problematikën që nëse dy palë shkojnë në gjyq, do të thotë që jo, nuk i kanë të zgjidhur gjërat shumë mirë, por ato i zgjidh vendimi gjyqësor. Në këtë kuadër ne kemi shumë raste që persona të cilët kanë detyrime në bazë të vendimeve gjyqësore të marrë nga pala, tjetër të bëjnë zhvendosje të aseteve të tyre. Dhe nuk kemi pak raste për hir të së vërtetës. Keni një shifër pak a shumë? Po, duhet të kemi rreth 7-8% të gjithë çështjeve i kemi me probleme të tilla. Pra, në momentin që ne na vin vendimi dhe titulli ekzekutiv, shqetësimi i parë që kemi është nëse pala kreditore, debitore që e quajmë ne, ka asete që t'i vjen në dispozicion kreditorit apo jo. Dhe ky është një problem që ndeshim shpesh dhe po të vini re edhe në këto emisionet investigative her mas here. Ne dalim si persona që neglizhojmë. Njerëzit ankohen sikur neglizhojmë ne, po në fakt nuk është kështu. Ne praktikat jemi detyruar t'i bëjmë konform afateve. Kanë afate, çdo akt i joni ka afate. Ne kemi fazën e ekzekutimit vullnetar që i quajmë, domethënë të marrveshjes midis palëve të ekzekutimit të vullnetar, pastaj i kalojmë në ekzekutimet të detyrueshme. Në këtë moment palët fillojnë edhe i shmangin njëri tjetrit. Kjo na ndodh edhe në çështjet sociale që kemi, takime të fëmijëve, pensionet ushqimore, ka prindër të cilët nuk paguajnë detyrimin për fëmijën e tyre, ose ka prindër i cili nuk ja çon prindrit tjetër fëmijën, megjithëse ka detyrim ligjor. Detyrimin e kanë gjetur jashtë territorit. Raste të dalësh jashtë territorit ne kemi pasur shumë pak. I kemi të kufizuara për hir të së vërtetës, sepse ne me policinë e shtetit kemi një bashkëpunim të admirueshëm. Që të ekzekutohet një vendim gjyqësor, janë disa institucione që duhet të involvohen. Policia e shtetit, pushteti vendor, institucionet që kanë të bëjnë kjo, IKMT-ja që quhet, AŠK-ja, drejtoria e qarkullimit rrugor. Pra që të ekzekutojmë ne një titull ekzekutiv, duhet që të gjitha këto organizma të jenë në funksion të ekzekutimit të këtij vendimi, sepse kanë detyrim ligjor. Edhe që ti kthehemi pyetjes, çështja e shmangjes së aseteve nga palët është një problem që kemi prezente. Si e bëjnë zakonisht? I kalojnë emër të tjerëve? I kalojnë emër të tjerëve, të familjarëve. Është e pamundur në tilla raste që edhe ligjërisht që të shkosh deri tek si e bëjnë? Ne kemi forma të tjera që na jep ligji, sanksione të tjera ndaj personit i cili ka bërë një gjë të tillë. Po problemi është që pala i cili ka sill dispozitivin dhe ka sjell vendimin gjyqësor, është interesuar të marrë detyrimin që i ka. Ai s'do të di fare se çfarë do bëhet me atë tjetrin. Me atë tjetrin e ka zgjidhur gjykat. Ka marrë një vendim, vjen në sjell në tavolinën tonë dhe thotë zotëri, unë dua të më ekzekutoni vendimin. Këto janë vështirësitë që na dalin ne. Nëse një prindër refuzon të paguajë detyrimin mujor ndaj fëmijës, është në marrëdhënie pune, por nuk ka para. Si e vërtetoni që është duke gënjur dhe si i merrni paratë?
Ne, përsa i përket këtyre marrëdhënieve familjare, në më shumë kemi futur për dorin, themi, ose pjesë e ekzekutimit janë psikologët, janë njerëzit të cilët që i qojnë palët në mirëkuptim. Është shumë e rëndësishme që në proceset të tilla që lidhen me familje, siç është pensioni ushqimor, se takimi i fëmijëve, është shumë e rëndësishme marrëdhënia midis dy ish bashkëshortëve. Dhe ne shpeshherë bëhemi, më prindër bëhemi ne, se sa palët që kanë fëmijën aty. Gjithsesi, ne i gjurmojmë në bazë të akteve që çojmë nëpër banka, që çojmë ku kemi informacion, që na vjen nga burimet ndryshme, qoftë edhe nga kreditori vet, dhe bëjmë verifikime të gjithë llogarive të personave. Dhe nëse konstatojmë një llogari, ne bëjmë bllokimin në menjëhershëm të llogarisë dhe kalimin e vlerës. Edhe pyetja ime ishte ndihmë atë të Elonës, përveç vlerës monetare, përmbarimi ka drejtë që të sekuestroj edhe pronat paluajtshme për shembull, sepse ai llogarit i ka fshehur në emra të tjerë, por pronën mund ta ketë në emrin e vet. Kur flasim për asete, nuk flasim thjesht për asete financiare. Po. Themi për çdo lloj aseti, për pasuritë të luajtshme, të paluajtshme, e cila na vjen ne në bazë të një akti zyrtar. Qoftë nga SHK-ja, qoftë nga drejtoria e qarkullimit rrugor, pra, nëse ne, ose nga banka, në qoftë se ne na vjen që filan person ka një llogari që administrohet dhe është regjistruar në këto institucione, ne kemi të drejtë të bëjmë menjëherë bllokimin e tij dhe të fillojmë procedurën e ekzekutimit të procesit dhe të vendimit. Po për çështjet e pronësisë, sekuestrot me bankat që kanë qenë marrëdhënie? Patjetër, ne kemi një marrëdhënie me bankat, jo shumë të intensive, të themi të vërtetën, ndoshta edhe për shkak të një rezerve që kanë pasur njerëzit lidhur me shërbimin përmbarimor të shtetit. Dhe unë gjej rastin që t'ju bëj thirrje, t'ju bëj ftesë qytetarëve të vinë të kthehen te shërbimi përmbarimor shtetëror. Shteti shqiptar ka bërë një investim shumë të madh për këtë shërbim. Dhe detyrimisht ky shërbim me të gjithë kapacitetet e veta duhet ta justifikojë këtë investim që ka bërë shteti shqiptar. Ka kosto, zoti Lutaj, për sa i përket marrjes së shërbimit nga një qytetar, sepse në privat kostot janë përcaktuar, ai din ata, por tek shteti ne kemi tarifat të pranueshme për qytetarët, edhe tek ne nuk është çështja e tarifës. Mendoj që nuk është problem çështja e tarifës, por arsye sepse tarifat edhe ju keni nevojë për të financuar, sepse janë pagat. Sigurisht, ne në praktikën e këtyre viteve që drejtoj unë jemi munduar që shtetin ta balancojmë me të ardhurat që i kemi sjell. Pra nëse shteti ka paguar, po themi X lekë për shërbimin, në gjithë kemi dalë, po thuaj, se me gjëra të vogla, ose shumë, ose pak. Po jemi munduar ta justifikojmë veten, edhe ministri aktual ka qenë shumë i qartë në vizionin e vetë për shërbimin, sepse, them të vërtetë, shërbimi kishte arritur, ishte vishkur, po them, dhe ishte në momente të mbijetesës. Mirë, ministri Manja ishte shumë i qartë, dhe kur diskutuam që ju futëm ligjit të ri, u fokusua te fakti që qytetarët shqiptar kanë nevojë për shërbimin përmbarimor të shtetit, edhe për shkak të tarifave, të përgjegjësisë, të impenjimit që kanë institucionet e shtetit për hir të së vërtetës. Kështu që ligji i ri besoj se do të krijojë një statut tjetër të gjithë shërbimit. Zoti Lutaj, po rikthehet besimi nga një institucion i tkurur, i vyshkur, si që thatë ju, me perceptimin që nuk bënte gjë, edhe në shifra, edhe në rastet që vinë. Jemi munduar që të kontaktojmë me çdo person i cili vite të tëra është ka rendur dyerve të përmbarimit. Do me thënë, është një rregull i panegocueshëm nga ana ime që çdo qytetar që vjen në zyrën e shërbimit përmbarimor do të pritet dhe do të sqarohet nga kryetari i zyrës ose nga unë personalisht. Nuk është ndonjë gjë e madhe që të them, por unë nuk kam një rregull klasik të takimeve. Kemi organizuar një shërbim të tillë që poshtë ka ardhur qytetar filani, i cili ka problem me filan zyrë ose me filan. Mundohemi të sqarojmë njerëzit. Jo gjithmonë qytetarët bien dakord, por pasaj ne procedojmë shkresërisht dhe e këshillojmë qytetarin. Këto janë aktet që prodhon përmbarimin. Mos se paragjyko përmbarimin. Meri aktet dhe
ka halka të tjera, këtë ti mund të zgjidhësh këtë gjë. Pra, jemi munduar të ulim pak tensionin se ka qenë të karikuar njerëzit. Po ti shikoni, shpesh herë me në një emision janë të acaruar me përmbarusin, një turën përmbarusin, po në fakt, ka shumë raste që nuk kanë faj përmbarusit. Kanë dhe ata faj edhe tyre, dhe për këtë ne organizojmë... Po flisni vetëm për shtetërorët? Unë flas gjithmonë për shtetërorët. Sigurisht që unë flas për mënyrën se si funksionon shërbimi përmbarimor shtetëror. Po në anën tjetër, ka presion, pa tjetër ka pak nejësi, ka iritim nga qytetarët që kërkojnë drejtën e tyre. Po nga ta mbi të cilët rëndon vendimi, ka presion ndaj përmbaruesve për ta distancuar disi nga zbatime vendim. Në këta ambjendin që jemi ne, nuk mungojnë dhe raset të tila, po të them të vërtetë, unë nuk kam pasur shqetësime të këti karakteri. Me gjithë se kontingentet që kemi në shërbim janë përgjithsisht të rinj, vajzat të reja, djem të rinj, të shkolluar janë, por janë të pa përplasur. Dhe mundohemi të qëndrojmë afër, por nuk është se kemi shqetësim këtë gjë. Pra nuk ka pasur kërcënime me jetë gjërat të tila? Jo, nuk kemi gjërat të tila, se thash, mundohemi të sqarojmë palët para se të fillojmë ekzekutimet të detyrushme që i quajmë ne. Ti themi palë, zotri, ju keni vuajtur, keni 10 vjetë që balafaqoni në përgjukata, tani e ka fituar Elona të drejten, nuk e ke fituar ti. Edhe mundohemi, shiko, njerëzit në përmbarim duhet jenë dhe pak psikologë, duhet jenë... Pa tjetër. Se përndryshe, po t'jenë këshu strik, konflikti aty është. Po, mund të shpërthej. Se në fundit po ikën prona atje. Që është jetë të mbartura nga përmbarimet private, ju kanë ardhë? Vinë shpesherë, po thashë, edhe kjo është mirë të këndë gjithë, po është në karakterin tim që unë mësë mere me mënyrën se si funksionon në i shërbim. Që është etika. A i ka regullat e veta, ka një ligjë të posaqëm, ka të organizuar me dhomë komtare si shtash, kështu që unë njerëzit që vinë, sepse edhe njerëzit ku shkëpunden nga përmarimi privat dhe vinë, dhe përmarimi shtetror, ata duhet vinë në bazë të një dokumentacioni të plotë. Sepse lidhet me tarifat, ose do të paguaj tarifën për herë të dytë, tarifat ka një problem që nuk kthehen, po u pagua tarifën për marim, tarifa kthehet vetëm nëse titulli ekzekutohet, kështu që këto... Nëse titulli nuk ekzekutohet, apo nëse ekzekutohet? Nëse ekzekutohet titulli, personi që ka paguar parat, që në si regull të këne paguan kreditori, i kthehen lekët në përfundim të ekzekutimit, sepse i paguan debitor. Kështu e përmbajnë aktet tonë. Që është jetë më problematike, i përmendëm deri diku, po janë më shumë ato të pronësis, apo ato sociale? Që është jetë e pronësis që vinë të këne, thash më shumë kanë të bëjnë me objektet fizike. Pra, kemi këto problemet e prishjes së shtesave, prishjes së ndërtesave, dhe më thënë, ka hyrë në kufirin tim, ka hyrë në kufirin... Si hyrë në loj përmbarimi, kur prishjen e bëni KMT-ja? I KMT-ja vepronë në bas akteve që nëzjerim ne. Dhe në bas të një dokumenti që mbajt nga një ekspert i përcaktuar nga palët, i miratuar nga përmbaruesit dhe eksperti përcakton, merë dispozitivin e gjykatës dhe përcakton që ky dispozitiv e përcakton të prishet nga këtu deri këtu, dhe më thënë, janë çështje teknike këto që bëhen në bashkëpunim me njëri tjetër. A është bashkëpunim me disë institucioneve gjitha? Në përgjithësi, ne kemi një mirë kuptim me institucionet, kemi probleme me agjensin shtetërore të kadastrës, mbas organizimit të ri, por thash, nuk është as tagri, as e drejta ime që unë të mere me institucionet e tjera. Si keni problemet me kasët? Unë parimisht kam këtë gjë, cilë në kam komunikuar edhe me kolegët, që ne jemi përfaqësues të institucioneve dhe ne nuk jemi pronar të institucioneve. Dhe çdo institucion duhet bëjë detyrimin e vetë ligjor. Ne nuk mund të nxjerrim rregulla se cili për institucionin në vetë të kemi pengesë. Është një shqetësim real, i transmetuar nga unë në mënyrë të posaçme, që unë kam disa çështje cilat nuk i ekzekutoj dot për shkak pengesave që më vinë nga dy institucionet të shtetit tonë. Qoftë ASHK-ja, qoftë Drejtoria e Qarkullimit Rrugor. Si ndodhin? Çfarë probleme që ju paraqesin? Ata nuk veprojnë në bazë të akteve që nxjerr përmbarusi, që lidhen me bllokimet, që lidhen me kufizimet e pronave, qoftë të ASHK-ja, qoftë të qarkullimi. Ata kanë pretendimet e tyre. Të qarkullimi... Pra nuk blokojnë me një njërë shpëtim. Po pra, po pasurisht dhe mjeti.
Kështu që ne jemi duke bashkëpunuar me njëri tjetrin, që t'ja lehtësojmë punën njëri tjetrit, jo t'ja shtojmë edhe, po nuk ka funksionuar. Me sektorin privat është bashkëpunimi me bankat, për shembull, ku depozitojmë parat. Ne nuk kemi probleme, pra arsye se thash, ne kemi shumë të thjesht të komunikojmë me institucionet nëpërmjet shkresave. Sepse banka është punë shkresa. Po, sigurisht. Banka, për shumë, nuk mund të thotë nuk ka pasuri e lona, në qofë se realisht ka. Në qofë se realisht ka. Kështu që... është detyruar. Pikpamja shkresore, ne funksionojmë në rregull. Se thash, kemi afate, përgjigjesh, afate, ekzekutimesh. Më probleme kemi kur veprojmë fizikisht, kur duhet blokuar një mjet, kur duhet blokuar një pronë, kur duhet prishur një pronë. Që bën postetje. Që duhet të jenë të gjitha institucionet të involuara. Dhe përgarisësh faktin që ju dhe ASHK-ja jeni në varësitet njëtës ministri? Jo, shumë, unë nuk e nisë nga kjo, sepse ASHK-ja tani nuk varet nga Ministria Drejtësisë, por nuk e kemi pasur realisht. As kur ishte në... Jo, nuk e kemi pasur këtë problem. Ne bëm një akt marrëveshje me ish drejtorin e hipotekës të asaj periude, që nga 2018 më duket, dhe funksiononim normalisht. Pra, përmbarimi kishte të drejtë, që gjatë procesit e ekzekutimit të ndërhynte në pronën që e kishte dispozitivit dhe të bënde veprimet përmarimore. Po. Dhe nuk cënonte dot asnjë element tjetër, nëse do të cënonte vetë sistemi e jepte që përmbarusi kishte të kaluar kompetencë. Që ishim në një vit të mbarë, domethënë edhe kishim filluar të funksiononin mirë. Po ky organizimi tjetër i ASHK-s na i ka sjell këto pengesë. Mbase do të rikthehet. Zotë Ruda, e kam edhe një pyetje në lidhje me organikën. Sa do të rekrutoni të rinë? Ne jemi duke operuar me strukturën ekzistues. Do me thënë, aktet e fundit qeveris, paga, struktura, ka dalë në bazë të organikës ekzistues. Ne kemi bërë një studim të nevojave që kemi në bazë të ligjeve të çështjeve që kemi të organizimit të hartës regjyqësore dhe të nevojave të organizimit zyrave për të hartës regjyqësore. Kështu që jemi pikërisht në këto hapa, po duam njërë të konsolidojmë këtë strukturë që kemi, edhe me kapacitetet, duam të bëjmë një restart të gjithë kapacitetet që kemi. Kemi rënd akord me ministrin, me drejtuesit e Ministrisë së Drejtësisë, që do të bëjmë një ritestim, po them, ose nuk e di nëse gjeta fjalë. Veting, si që kemi shuar, jo, nuk do, veting, apo nuk ka lidhje me atë proces. Kjo fjala veting, provim një urizma. Kjo fjala veting, në konceptin e njerëzve është tjetër gjë. Se ju dhe e keni votuar vetingun e drejtësis. Ne, po, unë në atë kohë kam qenë atje, kështu që kam ngritur dorën, ja kemi par hajrin. Po, ne e them në pikpamje të rikualifikimit të njerëzve. Ne do mundohemi që njerëzit janë në shërbim të vazhdojnë, të rritin përgjegjësinë ndaj vetes dhe të jenë pjesë e shërbimit. Po në njëri që nuk e justifikon, do të duhet të largohet dhe të zvendësohet me kapacitetet të reja. Gjej rastin të ftoj juristët të cilët kanë një eksperiencë mbi 3 vjet, 5 vjet, të vinë të bëhen pjesë e shërbimit përmarrimor shtetëror. Jurist në sektorin privat 3 vjet apo ka kriter që duhet të ketë punësuar në punë? Të jetë jurist me eksperiencë 3 vjet, okay, është momenti i parë i pranimit, të ketë diplomën, master dhe të vitë vetë pjesë e shërbimit. Pagesat janë dinjitoze. Sa është pagesa për një përmbarues? Është e konsiderueshme. Shifrat janë zyrtare, mund të thonë. Jo, kjo u miratuan në parlament edhe të vërtetën, unë kisha kohë që s'kja vajtë në parlament, por ka qenë nga aktet që u miratua nga të dy krahët politikë dhe... Sigur se reforma. Ka një mbështetje, pati një mbështetje shumë të mirë ligji. Dhe po ju them që, se s'është sekret, është publike, që një përmbarues shtetëror paguhet sa një drejtor në Ministrinë e Drejtësisë. Kjo është një pagë goxha e konsiderueshme. Dhe prandaj do të rritim patjetër edhe kërkesat e personave që do të rekrutojmë. Duhet të vinë njerëz të kenë kapacitet të justifikojnë këtë gjë. Një numër i konsiderueshëm besoj do shtoni stafin, por kur do nis rekrutimi? Jemi duke bërë argumentimin e çdo elementi të strukturës së re. Po. Biles këto ditë ka pasur edhe një orientim posaçëm të qeverisë, të drejtuesve, që duhet të justifikojnë pozicionin e çdo personi dhe çdo funksioni të cilit qeveria shqiptare po i jep pagën. Ndërkohë, pronat dhe çështjet familjare thatë që janë
janë ato që ndoshta kanë më tepër konflikte. Ku tjetër kemi pasur problematikat e kurdhërat e mbrojtjes? Sepse shpeshherë është përmendur në raste ka pasur viktima, ka pasur urdhra mbrojtje, por nuk është zbatuar apo bashorti e ka dhunuar, e ka vrar. Ku që do në puna? Ju them që shërbimi përmbarimor lidhur me këto çështje funksionon si një repart i gatshëm, me thënë një term ushtarak. Nëse përmbarimi shtetëror i vjen një urdhër mbrojtje ose një urdhër i merri me një herë mbrojtje, lë çdo punë dhe merret me këtë gjë. Ne nuk kemi pasur raste në vitet që drejtoi unë të paktën që të kemi pasur njerëz viktima të cilët kanë regjistruar çështjen tek ne. Kjo nuk kemi pasur asnjë rast. Ne këto çështje na vën në alert të madh. Pra, çdo varet nga momenti që na vjen, po gjykata në tërësi këto i bën mirë. Pra nëse ka dhe lëshon një urdhër me një herë mbrojtje, e lëshon me një herë këtë. Është me prioritet aja. Bash pa tjetër me prioritet, se është potencialisht e rëzikshme për një ngjarje. Kështu që ne mundohemi që bashkë me strukturat e tjera të policisë që ngranojnë këto raste, që ta parandalojmë të gjë dhe ne të fillojmë gjithmonë kujdesin për ta menaxhuar si situatë. Një vit më parë kemi biseduar bashkë për të kërkuar informacion mbi një rast në Durrës apo në Elbasan, nuk e mbaj mend, dhe ishte vonesa e gjykatës që kishte sjell dhe viktimën. Unë thash, flas për çështjet të cilat vinë. E hasni shpesh vonesa nga ana e gjykatës? Nuk kemi pasur. Në ekzekutime, pra, nga dhënia e vendimit deri në mbritjen në. Nuk e rasti Durrësit nuk lidhet me ne. Diles ka qenë një shqetësim shumë i madh joni atëherë se sa del lajmi që ka pasur një urdhër mbrojtje punë e parë që bën njeriu thot, more, ka qenë tek ne apo nuk ka qenë. Nëse ka qenë ministër e Zonja Gjona, edhe e kemi marrë me shumë shqetësim. Në fakt, nuk kishte mbritur në ambientet e përmarimit, as tonët, as të përmarimit privat, ndërkohë që ai kryeu aktin e rënd të vrasjes asaj grua. Keni parandaluar raste? Rastet e konflikteve familjare janë vërtet shqetësuese. Vinë edhe për shkak të kulturës të varfërisë, siç janë. Sigurisht, problemet janë. Janë shumë shumë prezente. Ne kemi raste që përmbaruesit vijnë në vështirësi shumë të mëdha për të vajtur në një fshat, po themi, të thellë me nënën për të takuar fëmijën, të cilin e ka babai ose e mban dhe gjyshja. Që në një farë mënyrë e mban edhe pengat. Po e mban. Kemi pasur raste të tilla, mundohemi që ti thash të bëhemi më shumë, të bëhemi ne psikolog dhe edukatorë, të themi prindërve, unë nuk fitojmë asgjë. Fëmia traumatizohet. Por që jemi munduar t'i shmangim këto rastet edhe. Nëse më shifrin një herë në këto emisionet investigative, të themë të vërtetën, nuk është se janë 100% ashtu. Biles, më thonë kolegët, thonë, ti piro ja harruar, po shqyqyr që janë të emisionet investigative që shfaqesh në njëra atje. Po shpresoj mos të jem objektiv tyre. Shpresoj mos jeni, gjithashtu ju urojmë suksese në rekrutimin që do të ndërmerni, edhe në thirrjen që të aplikojnë sa më tepër qytetar, jurist, me nivel master diplome. Faleminderit shumë, faleminderit. Ishte kënaqësi. Gjej rastin edhe njërë të them qytetarve, ta afrojnë, shërbimi involvuar, me të gjithë kapacitetet dhe përgjegjësinë e vetë, i shpërblyer denjësisht nga shteti shqiptar, ka vetëm një detyrim të rrisë cilësinë e shërbimit dhe të shërbejë qytetarëve.